Jeta ka nisur vrullshëm në kryeqytetin e Shqipërisë, Tiranën. Nga ana tjetër, institucionet kulturore dhe ky vit i gjenë të mbyllura. Ministria e Kulturës dhe institucionet kulturore në vend nuk kanë një datë rikthimi në salla për publikun. Tingujt e operës La Bohème të Puccinit përmes monitorit thyen heshtjen dhe tërheqin vëmendjen e kalimtarëve. Një ndër ta është edhe këngëtari lirik Solen Alla, i cili jetëson rolin e muzikantit Shanauer në këtë pjesë. Të shoh që je përpara monitorit të operës, duke shijuar edhe veten tënde, ja pikërisht tani po këndon, si ndihesh kur e shef veten, le të themi, në këtë monitor në shes? Shumë i lumtur, është tjetër që kur e shikon veten kështu nga jashtë. Po me këtë rast kam edhe shansin të bëjmë publik i kësaj shfaqje, se kam qenë gjithmonë këngëtar. Për herë të parë po e shijoj nga jashtë, është imagjin vete. Sidomos të shikosh veten në sheshin qendror të kryeqytetit të Shqipërisë dhe të shikosh imazhin tënd. Kjo pjesë cilësohet edhe opera e Krishtlindjeve. Gjithçka fokusohet në marrëdhënien midis Rodolfos dhe Mimis, e cila përfundon me vdekjen e kësaj të fundit në natën e shejtë. Kur e shikon veten në momentin që le të themi këndon këtu, i bën kritika? Shumë. Jam më kritik nga këtu se sa kur jam live. Normalisht atë sa kam kohën ta kritikoj veten. Çfarë të pëlqen? Shumë momente duhet kisha qenë pak më i shkathët skenikisht mbase, sepse personazhi është këtu, por gjithsesi jam më së kënaqur me këtë personazh. Jo vetëm unë, por edhe ata që më kanë cilësuar kanë qenë të kënaqur. Spektatorët thonë se mungojnë shfaqjet. Ju duket interesante ky fakt i prezantimit të veprave përmes monitorit përpara operës? Shumë bukur, mua më pëlqejnë operat. I kam qef edhe prandaj, shumë mirë. Ju ka munguar frekuentimi brenda sallave nga kjo pandemi? Ka munguar çdo gjë. Bash me bashkët. Si ju duket kjo mënyra e dhënjes shfaqjes përmes një monitori në shes? Shumë bukur. S'ka kohë më bukur. Ju kanë munguar, le të themi, frekuentimi sallave teatrove këto kohë pandemie? E na kanë munguar, nuk diskutohet, por tani s'kemi më ndonjë bashkëtojmë me kohën. E ke frekuentuar më herët opera? Vim për herë. Ju ka munguar frekuentimi live i shfaqjeve? Po. Baritoni pranon se mungesa skenës shoqërohet edhe me firon në vokal për këto arsye. Për fat të keq nga ana teknike ka humbje, pasi ky lloj arti nuk pushtrohet vetëm në studio dhe me punë individuale, por edhe me punë e cila është e bërë në një staf, pra me kolegë këngëtar, me dirigjent, me regjisor. Ky ushtrohet edhe në skenë. Skena është laboratori ynë ku neve eksperimentojmë edhe si më thon përsosim veten. Megjithëse dëshira është e madhe për t'u rikthyer në skenë, ende nuk ka një datë zyrtare. Madje i thot se dhe shfaqjet në teatrot në Itali janë spostuar sërish. Është një dhimbje e madhe që kemi thuaj se paka shumë thuaj se një vit që jemi jashtë skenës. Urojmë sa më shpejt mbaroj kjo situatë. Jo, akoma nuk kemi një datë saktë se kur do bëhet. Jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën nuk kemi një datë saktë. Unë për vete kam impenjimet e mia edhe jashtë vendit, në një teatër italian. Kisha për të kënduar operën Paljaçi dhe Kavaleria Rusikana, të dyja brenda një nate. Akoma nuk e dim se kur do të rifilloj shfaqja dhe kur do të dalim në skenë. Për fat keq. Nga ana tjetër, edhe Ministria e Kulturës në fund të vitit 2020, nga skena e teatrit eksperimental, nuk dha një datë për rikthimin e spektatorit në sallë. Për shumë kohë që nuk ndodheshim këtu, krijon gati një habit, do të arrim të kemi një kufizim të numrave dhe një rishikim më pas, pse jo edhe të gjithë aktiviteteve. Datën më vjen keq, nuk mundem ta them për momentin. Edhe këtë vit gjithçka varet nga pandemia. Artistë e institucione do të vazhdojnë sërish eksperimentin me përshtatjen e shfaqjeve virtuale.